Sot zhvillohet në Tuzë të Malit të Zi, konferenca e 5 mbarkombëtare e arkivistikës, e organizuar në bashkëpunimin e drejtorisë së përgjithshme të arkivave të vendit tonë dhe agjencisë shtetërore të arkivave të Kosovës. Për qëllimin e kësaj konference dhe temat që do trajtohen në të, ne do zhvillojmë një bisedë me drejtuesit e arkivit shqiptar dhe atit Kosovës, Ardit Bido dhe Bedri Zyberaj, që kemi në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje zotrinj. Zoti Bido, dua të ndalem fillimisht tek ju. Cilat çështje pritet të trajtohen në këtë konferencë të radhës dhe çfarë synohet të arrihet përmes tyre? Tashmë është pyer në traditë dhe kjo është kënaqësia jonë më e madhe. Ne nuk e ndërprejmë as vjet në periudhë pandemie, jo më si vjet. Po kënaqësia e dytë është që pas Tiranës, Prishtinës, Shkupit dhe Sarandës, ne tashmë jemi në Malsi, në Tuzë, në kryeqendrën e Malsisë, për të zhvilluar, për të shkëmbyer idet mbi zanatin tonë të përbashkët, mbi profesionin tonë të përbashkët, mbi shkencën tonë të përbashkët që është arkivistika, por një herazi dhe për të punuar shkencërisht, për të unifikuar dy institucionet tona përsa i përket shërbimit, në mënyrë që studiuesit, qofshin ata nga Tuzi ku ne jemi sot, apo nga Konispoli, apo nga Mitrovica e nga Preshevë, të marrin shërbimin e dy arkivave tona, mundësisht pa e ditur fare se ku është dokumentacioni në cilin arkiv. Ta marrin në formë elektronike njësoj sa më lehtë, një herazi për nga të dyja arkivat tona, kuptohet, kjo të ka respektuar faktin që jemi dy institucione në dy shtete të ndryshme, nuk ndikon kjo gjë në le themi tendenca folkloriste apo ku e diun çfarë, por përsa i përket shërbimit të ofrohen njësoj. Dhe në këtë kuptim, konferenca e 5 mbarkombëtare arkivistikës që organizojmë bashkë me Agjencinë Shtetërore të Arkivave të Kosovës dhe këtë vit bashkë me komunën e Tuzit, mundëson që të shkëmbejmë eksperienca tona dhe të punojmë së bashku për këtë unifikim të dy shërbimeve të institucioneve tona. Zoti Zybera, i praktikisht Zoti Bido foli për anën pozitive që i prek të gjithë, por si pas jur, cilat janë problematikat që dalin në pa gjatë punës arkivistikës? Dua të ndalem për shembul tek metodologjia e studimi, digitalizimi, përmirësimi infrastrukturës, qëfar konkretisht mund të na përmendni? Po, është e vërtet, arkivat tona balavaqohen në dhe me një sër problemesh të cilat përshkaqe objektive janë pothuajse evidente ende. Këtu në parë kemi të bëjmë me infrastrukturën, pastaj kemi të bëjmë me një domosdoshmëri e kohës që ka ardhë. Në kohën tonë është digitalizimi, pra që është domosdoshmëri e kësaj kohë dhe aty kemi nevoj shumë të investohet. Kemi edhe problemin e kuadrit të specializuar, flasë për disa për agjencisë shtetërore të arkivave të Kosovës, mirë po falë angazhimit edhe falë edhe interesimit, shtimit të interesimit të institucioneve edhe këthimi i vëmendjes e institucioneve nga arkivat, kanë fillu edhe këto problematika, pra që të gjendet zgjidhja dhe ne do të përpiqemi që brenda mundësive tona në shtetje kuptohet edhe në përkraje të institucioneve shtetërore të eliminojmë edhe këto veshtërsi me cilat institucionet tona po ballafaqohen. E zotërinj, zakonisht në këto takime bëhen bash studiuese dhe historian, por ftesa juaj këtë radhë është edhe për ata arkivistë të profileve të ndryshme që ndërveprojnë me ruajtjen e kujtesës kolektive apo jo. Si duket pjesëmarrja në këtë konferencë të radhës dhe a ka interes edhe nga dashamirës të arkivave dhe historive? Po, duat, ne sot, si që tha edhe zoti Bido, sot në Tuzë, në Malsinë e Tuzit, jemi të buar, janë arkivist nga gjithapsira shqiptare, ku kemi arkivist nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia, kemi edhe nga Lugina e Preshevës, kemi po ashtu, janë pjesë marës, pra e rëpar që kanë marë pjesë vjetë, kemi edhe nga Mali Zi, dhe ka edhe, sidomos interesimi maj math, janë ato të profilit e historianëve, pra të cilët kanë paraqit dhe janë pjesëmarrës në këto kontesa. Gjithashtu, në bazë edhe të kontakteve që i kemi me drejtuesit e komunës së Tuzit këtu, të cilët edhe unë dua të shfrytëzoj rastin t'i falenderoj për këtë mbështetje që na dhanë, duke na mundësuar që kësaj konference sonë t'i japim një dimension, pra tjetër, po thuaj, ta plotësojmë me atë dimensionin si është ideu në kryet herës, pra ta falenderoj komunën e Tuzit dhe shifet se ka një interesim të shtuar edhe nga banorët, po edhe nga studiusit e kësajane, ka pjesë marës nga Ulqini,
dhe ata me kumtesat e tyre e kanë pasurue edhe japin edhe në aspektin përmbajtësor konferencës i japin një dimension tjetër për dalë për te pra asaj natyres e arkivistikës si që është menduar në kryetjerës. Zoti Bido, dhe kjo konferencë vjen në kuadër të takimit të qeverive të Kosovës edhe Shqipërisë, apo është në sajnë e risive që sjell drejtoria e përgjithshme e arkivave? Ne pa dyshim që ndjekim dhe marim, le themi, inputin e bashkullimit ndërqeveritar, po ne shkëm një avëtutje, pa dyshim, sepse nëse në kuptimin e njësër institucioneve të vendeve tona ka nevoj për të kaluar barjera për të arritur në bashkëpunim, bashkëpunimi mes arkivave është natural, krejt e kundërta, do më thënë, ne kemi me të tjerët barjera, sepse dokumentacionin e kemi në gjuhën Shqipe, dokumentacionin e kemi për shqiptarët, rrjedhimisht arkivi i Shqipërisë pa arkivin e Kosovës nuk arrin dot të krijoj një njësi të tërë që të mundet të ketë që studiuesit marrin gjithë informacionin për historinë tonë përbashkëkombëtare. Nuk ka zhvillim në Kosovë që s'ka prodhuar zhvillime në Shqipëri, nuk ka zhvillim në Shqipëri që s'ka prodhuar zhvillime në Kosovë dhe në shqiptarët e Maltëzisë dhe në Maqedoninë e Veriut dhe në Luginë e Preshevës edhe më herët në Çamëri deri në vitin 1945. Në këtë kuptim, pra bashkëpunimi ynë është shumë më i thellë. Dhe ne në shumë drejtime po jemi unifikuar tashmë. Ne botojmë revistë përbashkët shkencore, që është në fakt revista e vetme e përbashkët shkencore mes dy institucioneve të dy endeve tona. Ne zhvillojmë konferencën e 5 tashmë që është traditë. Ne, si që thash, duam që të hapim në çdo qytet Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë Veriut, dhe këtu në Tuzë, në Ulqin, dhe në Pjana Dej Albanezi që jemi në negociata, dhe në çdo hapësirë ku frymon Shqiptaria, sala studimi, ku studiuesi do të vi dhe do të marri dokumentacionin arkivit Shqipërisë dhe arkivit Kosovës, një herazi si kur ti ishte një herazi në Tiranë dhe në Prishtinë. Në këtë kuptim, bashkëpunimi ynë dhe ajo që ne po tentojmë të bëjmë në gjithë këto vite dhe që besoj në dy vitin e ardhshëm do të jetë konturuar dhe përfunduar, është që të unifikojmë tërësisht shërbimin ndaj studiuesve dhe qytetarve, duke respektuar që punën e bën secili institucionalisht veçmas. Prandaj besoj se është një shembull i mirë për institucionet e tjera, më takon mua ta them, por është një shembull i cili na vjen prej faktit se kemi lehtësinë e të qenit dy institucione që ruajmë në fund të ditës arkivat e përbashkëta të kombit shqiptar. Zoti Bido, në fakt kjo konferencë, Zoti Zyberi, do ju drejtohem pak më vonë pasi dua të ndalem të kjo që Zoti Bido tha, sepse kjo konferencë vjen në një kohë kur në Tiranë disa studiues të njohur janë mbledhur bashkë për të bërë një rishkrim të historisë së Shqipërisë, duke futur në të edhe materiale të shumta që vijnë nga shqiptarët të jashtë trojeve që ne njohim zyrtarisht. Sa i vjen në ndim kjo procedurë arkivës, risit, aksesi i lehtësuar tani më këtyre studiuesve për punën e tyre? Historia nuk bën me një dokument, dhe kushdo që del edhe dregon një dokument dhe thotë kjo është historia, në fakt s'ka bërë histori. Historia bën me tërësinë e dokumenteve mbi një çështje të caktuar. Kështu që besoj është e kuptueshme në çastin që ne tentojmë dhe do t'ja dalim, dhe kjo konferencë është në këtë shërbim, sepse këtu ndajmë eksperiencat shkencore se si realizohet, që tërësia e dokumenteve të jetë në një kompjuter, në qytetin ku çdo kush jeton, falas, pas një kosto, dhe me orare shërbimi që te kalojnë orare zyrtare, që shkojnë edhe në fundjavë, besoj është vetë kuptueshme që studiuesit vetëm vullneti ju mbetet tashmë, ju heqim barierat, që ai studiues i Institutit të Historisë së Prishtinës dhe Institutit të Historisë së Tiranës dhe Institutit të Trashëgimisë Kulturore Shqiptarëve të Shkupit, të mundet të studiojnë nga qyteti tyre dhe dokumentacion e arkivit Shqipërisë dhe të arkivit Kosovës dhe të arkivat e Maqedonisë Veriut nesër pas nesër, në mënyrë që të mundsojnë një hov të ri në studimet albanologjike në përgjithësi dhe jo vetëm në ato historike. Dhe Zoti Zyberaj, të gjitha këto zhvillime dhe risi të prezantuara dhe promovuara edhe në median shqiptare, që vjen si një inovacion në strukturën e arkivave,
Sa lehtësi sjellin edhe për studiuesin që ndodhet në Kosovë, madje edhe për qytetarët e thirrë. Zoti Bido e përcaktoi tani më lehtësi çdo kusht mund të kontrollojë atë që i nevojitet. Po, ne hapin e parë në këtë drejtim veç e kemi bërë, duke hapë kandin e arkivit shqiptar në selin e Agjensisë Shtetërore të Arkivave të Kosovës në Prishtinë, dhe tani studiuesit, domethënë siç mund të jeni të informuar ju, studiuesit më nuk kanë nevojë të udhtojnë për në Tiranë, por shërbimin të njëjtë do ta marrin në këndin arkivor të shtetit shqiptar që të arkivit shqiptar që gjendet në arkivin tonë. Dhe këto janë lehtësira që ne kemi gjetë forcë edhe jemi angazhuar që t'ju amundsojmë aty. Tani atyre u mbetet vetëm t'i shfrytëzojnë këto lehtësi që u kanë krijuar institucionet tona, sepse ky është misioni im. Ndërsa pak më parë që desha të ndërlidhem me atë bashkëpunimin e mirë për ta ilustruar, unë më merr mendja shumë gjatë sepse ne kemi një bashkëpunim arkivat me fond krijuesi, pra ende ka furnizohemi me materiale. Unë do të ndihesha shumë mirë nëse këtë nivel të bashkëpunimit që kemi mes dy institucioneve tona, Arkivi i Kosovës, ta arrijë pas 20 vjetësh me fond krijuesi të vet që i ka 1310 fond krijues që i kemi. Po ta kemi këtë bashkëpunim që e kemi në mesveti, do të jetë mirë po ta arrim pas 20 vjetësh. Pra kjo është bashkëpunimi që bëjmë që kemi me Arkivin e Shqipërisë. Kjo është konferenca e 5 mbar kombëtare që zhvillohet në Tuzë dhe mbledh bashkë të gjithë studiues dhe të gjithë dëshamirësit e historisë, duke ju falendëruar për pjesëmarrjen zoti Bido dhe zoti Zyberaj. Unë ju uroj një konferencë të mbar. Faleminderit, edhe ne ju urojmë juve një ditë mbar të keni. Faleminderit.